pikërisht për këtë temë ne kemi kompozitorin ton. Kompozitorin ton i cili me sa duket në këtë mëngjes të mërkurë është rruar dhe vjen si një pëllumb i shkruar. Ja tek është Ledioni, kompozitori i programit. Ledioni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për komplimentet. Je bërë sot si bebi i vogël. Po, faleminderit shumë. Mbrëm, çka ke kompozuar mbrëm? Po, kam bërë një dytë të rejatë. Ha, njerë, hajde. Hajde zemra jeme luje duje. Shumë e bukur. Hajde zemrë të me duje duje. E qa ke me na me testuje duje. Hajde ka dalë, ka dalë la mano gjanë. Hajde se pa pju se po buje. Hajde se së të buje kuje. E qa ke me na me testuje duje. Hajde ka dalë, ka dalë la mano gjanë. Shumë bukur. Për qarë, Ledion, për qarë fletë kënga? Për dashurinë. Në shkuptim për dashurinë, në sens? Ja, për shumë gjohë. Mora, o pam, që u era jote, pranda e ty të mora, o pam, era jote, mu tërboj. Do më dhe ka qenë e palar kjo? E qarë? E palar, që kishtë erë? Binte erë? E. Gota? E. Jo, jo. Po qarë? Jo, ti është të kenjë, për dashurin. A, për këmër dashurin, qartë. Ndërkohë, të Entel ka shumë mundësi të vi Erdoganin në për të përruar xhamin. Si e përshëndet ardhin e Erdoganin ti, me cilën këngë të kompozuar nga ty vetë? Ha. Ti busja, ato faqe, ti busja... Erdoganin mo? Zilule, maturane, puste tua, dëmbla si që shri... Ua... Ua, shumë interesante. Ok, ndërkohë Florida është nga dëshmëritë e lartë pasi uragani Milton po i afrohet bregut perëndimor të shtetit duke sjellë rrezike serioze për herë të dytë në më pak se 2 javë pas shkatërimit shkaktuar nga uragani Helene. Milton është stuhia më e keqe që ka goditur zonën Tampa në më shumë se 100 vjet. Si e përshëndetit këtë informacion? Patjetër. Ha. Në një portokale moj të ndala unë ty, lullet e limonit moj të pini në sy. Rrisë kërë lakto moj, se më do gjimali, vinte busha jote moj, aron portokale. Bravo, këtë e qartë, uragani Milton, në regull. Ndërkohë që shtëpia e Cristiano Ronaldos në Angli është në shitje për rreth 6 milion euro. Rezidenca me 7 dhoma gjumi është ende në treg pas 18 muajve, pas një vit e gjysmë, domethënë, kur është vendosur për blerje për herë të parë, për shitje. Si mendon? Me çfarë përshëndesim këto informacioneve? Se do ti dua, ti dua, ti dua, ato dy fyçka ti bash falë me mua, se do ti dua, ti dua, ti dua, unë për gjithmonë. Bravo, bravo, kompozitori programit ton, Ledioni. Ledion, martesa e ishë bashkëshortet të Kim Kardashian, reperit Kanye West, me arkitektin Bianca Censori, po kalon në bërë disa kriza dhe probleme, gjonti, ndërkohë që ardhmja saj është pasigur. Informacionet raportojnë këtë javë, ose nësa këtë informacionet raportojnë se javë më parë, ata unë kanë thënë shokve se janë darë, gjonti, dhe West, i cili ndryshë njët si i ka thënë në tyri se po planifikon të divorcohet. Si është kjo mua betë për burë? Plokët nike ka qurella, po ta them pa drejra drejra, të dua moj të datare, të dua të marë për fare. Marë për fare, sa e bukur. Qa të me thënë kjo shpreja të marë për fare? Të marë për fare që ta marë për grua. Po mi të thënë mund të thënë të marë për grua, jo për fare. Po pashu e ka e shkenda, po. Êshtë fare apo farë? Farë. Jo, farë. Farë, në regu. Ledion, një i mahnitë shumë. Ka e ndërë shumë. Si ka e cërë suksesi në bilisht? Mirë farë shumë. Ke përfituar fansa në bilisht? Po, po, kam shumë, po. Që të njojnë tashmë, dhe më thënë, apo nuk delti? Po, unë isha e në përpara, jam shumë milion edhe të përpara. E qartë. Po tani a pyte e ishte, atë janë shtuar? Po, janë shtuar shumë, po.
Qa thonë zakonisht, bëjnë e vretin e sugjerim në gjë? Jo, thjesht që më njojnë, me të që ke dalë në alë, për njëra kështu. E qartë, po di gjë, po ti delë zakonisht? Jo, në fakt nuk dalë. E, po ku... Kam po kush delë, ku të vinë fanë, po vinë dritare aty? Jo, po vinë në Instagram. A, në Instagram, qartë, qartë. Mirë, Ledion, suksese në jetë.